Kosova voton sot për parlamentin dhe qeverinë e re mes kandidatëve të 25 partive që garojnë në këto zgjedhje të parakoshme. Pjesëmarrja është më e lartë se në zgjedhjet e kaluara, ndërsa vërejnë disa parregullsi për sa i përket fotografimit të votës. Astrid Patozi thotë se është gati të bashkëpunojë me Partinë Demokratike nëse qëllimi i saj është kryerja e një reforme elektorale gjithëpërfshirëse. Por kreu i bindjes demokratike shprehet se propozimi i fundit i opozitës nuk ka as mbështetjen e ndërkombëtarëve. 15.000 tatim pagues do të hapin llogari bankare dhe ta deklarojnë atë në tatime brenda datës 26 tetor. Nisma e re ligjore ka për qëllim parandalimin e pastrimit të parave dhe të luftojë informalitetin në ekonomi. Kanceri i gjirit po prek edhe meshkujt. Instituti i Shëndetit Publik thotë se janë konstatuar 5 raste të reja në një vit dhe se sëmundja po përhapet me shpejtësi në të dyja gjinit. Tek femrat janë zbuluar 700 raste brenda vitit. Edi Reja le jashtëkombëtare smërgim Mavrajn, Taulan Xhakën dhe Armando Sadikun për ndeshjen me Turqinë. Treneri do t'u besojë lojtarëve të rinj në ndeshjen e radhës për eliminatorët e Europianit dhe kërkon prej tyre fitore. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes. Këto janë lajmet e orës 15:30. Do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Do të flasim fillimisht për Kosovën, ku mbahen sot zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Janë 1.9 milion qytetarë që janë thirrur për të zgjedhur mes kandidatëve nga 29 parti politike. Për të mësuar më shumë se si ka nisur procesi dhe si po vijon ai, do të lidhemi tani me kolegen Blerta Dalloshi Berisha që raporton nga Prishtina. Blerta, si po vijon procesi deri tani dhe çfarë kanë konstatuar vëzhguesit apo prokurorët të cilët janë në terren? Procesi i zgjedhjeve është duke shkuar në rregull. Ka disa parregullsi të vogla, por jo shumë të mëdha që e dëmtojnë procesin e zgjedhjeve. Pak më parë, rjeti i organizatave jo qeveritare Demokracia në Veprim ka mbajtur një konferencë për media. T'ju rikujtoj se ky rjet i organizatave jo qeveritare bën monitorimin e procesit zgjedhor dhe për të na njoftuar më hollësisht me gjithë procesin, këtu afër kam Artan Muratin nga ky rjet i organizatave jo qeveritare, më falni. Përshëndetje Artan, si ka vijuar procesi zgjedhor? Po qysh nga koha e hapjes rreth votimeve në ora 7 mëngjesi deri më tani, në përgjithësi procesi zgjedhor ka qenë i qetë, mirë po janë shënuar disa anomali të cilat faktikisht veç sadopak e kanë cënuar edhe çështjen ose procesin e votimit. Në radhë të parë kemi hasur në shumë raste ku ka pasur votim asistencë, domethënë për te që ka të kaluar asistencën e lejuar sipas rregullave të KQZ-s. Për më tepër, ka pasur raste ku personat kanë arritur të votojnë me dokumente të skaduara të identifikimit, ka pasur raste të fotografimit të votës dhe forma të tjera ku është dëshmuar ose është treguar publikisht edhe votat të cilin qytetarët e kanë dhënë në ditën e zgjedhjeve dhe kështu me radhë. Mirë, por në përgjithësi nuk është se ka pasur ndonjë incident shumë serioz i cili do ta cënonte në tërësi edhe gjithë integritetin e këtij procesi zgjedhor. A mund të na shpjegosh pak procedurat në rast se keni këto probleme që i keni identifikuar, këto parregullsi, do t'ja dërgoni prokurorisë apo si? Po faktikisht, për shembull, fotografimi i votës është me kodin penal të Republikës Kosovës cilësohet si vepër penale. Në këtë rast, sipas kodit penal, kjo është vepër e dënueshme me nga 6 muaj deri në 3 vjet burgim, dhe si e tillë normalisht edhe ne përmes zyrtarëve tanë ligjor edhe raporteve që i bëjmë në vazhdimsi e njoftojmë edhe prokurorinë edhe gjitha institucionet e shtetit se për të gjeturat cilat i kemi për gjatë monitorimit dhe pastaj ju takon institucioneve të vendit që të marrin hapat konkret për të gjitha shkeljet të cilat mund të realizohen gjatë procesit. Sa është pjesëmarrja e votuesve në zgjedhje deri më tash? Po, sipas matjeve tona që kemi pasur, domethënë deri në orën 13 ka qenë 19%, ndërsa sfundi edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në konferencën e vet dha një shifër ku rreth 30% të qytetarëve kanë marrë pjesë në procesin zgjedhor deri në orën 15. Krahasuar me zgjedhjet e kaluara, është ky numër më i madh?
Po, kësaj radhe vrehet që ka interesim më të madh për të votuar se sa në zgjedhjet e vitit 2017, praktikisht në periudhën e njëjtë kohore deri në ora 13, në vitin 2017 ishte regjistruar një dalje vetëm 13%, ndërsa tani ishte 19%, do të thotë që ka një rritje të daljes votuesme, madje komuna e Prishtinës deri në ora 15 kishte një dalje rreth 40% të qytetarëve, domethënë për të marrë pjesë në zgjedhje, që është një shifër inkurajues edhe shpresoj që do të ketë një trend të njëjtë të daljes dhe sa më shumë qytetarë të shfrytëzojnë të drejtën e votës. Faleminderit shumë. Faleminderit. T'ju rikujtojmë se edhe prokuroria nëpërmjet një komunikate për media e ka cekur se fotografimi i votës është i dënueshëm nga 6 deri në 3 vjet burgim dhe se do t'i ndjek rastet të cilat evidentohen. E qartë, Blerta, ndërkohë si po vjon procesi në veri të vendit në komunat e banuara nga serbët, ku kujtojmë që ka pasur edhe kontestime? Po, në veri të vendit nuk lejohet që të votohen personat të cilët nuk posedojnë dokumentet të Kosovës. Do të thotë, me letër njoftime të Serbisë e kanë të ndaluar. Njëjtë ka qenë edhe në zgjedhjet lokale, kanë qenë disa raste, por të cilat nuk janë lejuar. Kështu së paku na ka njoftuar edhe zëdhënësja e KQZ-s Valdete Daka. Më fal, kryetaria e KQZ-s. E qartë. Blerta, ndërkohë, kur mbyllen qendrat e votimit? Kur pritet po ashtu të shpallet edhe rezultati? Qendrat e votimit pritet të mbyllen në orën 19, ndërkohë rezultatet preliminare KQZ-ja ka njoftuar se do t'i jap gjatë natës së sotme, por nuk ka dhënë ndonjë orë të saktë. Gjithashtu edhe Demokracia në Veprim del me rezultate preliminare pas përfundimit të procesit të votimit, por edhe ky rrjet i organizatave jo qeveritare ende nuk ka dhënë një orë të saktë se kur do të jenë këto rezultate preliminare. Por më larg se në orën 24 nuk besoj që shkojnë. Blerta, pikpyetje ka po ashtu edhe lidhur me rezultatin e këtyre zgjedhjeve, cilat janë në fakt pritshmëritë e partive? Sigurisht, po t'i pyesësh tri partitë e mëdha, mendojnë secila thonë për vete që janë fituese, por ajo që mund të vërehet dhe nga disa sondazhe dhe analizë dhe organizata jo qeveritare, kësaj radhe lëvizja vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike pritet të jenë në garë të ngushtë. Por partitë politike nuk japin të dhëna gjatë heshtjes zgjedhore. Është e qartë. Atëherë, Blerta, të falenderoj, ishim në lidhje të drejt për drejt me gazetaren Blerta Dalloshi Berisha nga Prishtina, e cila na informoi lidhur me ecurinë e procesit zgjedhor që po zhvillohet sot në Kosovë. Ndërkohë do të mbetemi tek kjo situatë, kështu të parët që votuan në këto zgjedhje ishin liderët politik kosovar, veçorimeve për një proces të qetë, ata kanë theksuar edhe rëndësinë që kanë këto zgjedhje për qytetarët e Kosovës. Liderët politik të Kosovës ishin ndër të parët që votuan, duke u bërë thirrje votuesve të marrin pjesë masivisht në zgjedhje. Presidenti tha që kryeministri në detyrë Haradinaj dhe kryeparlamentari Veseli e vun theksin tek një proces i lirë dhe i ndershëm. Ti ftoj që të dalin dhe të votojnë për të drejtën e tyre, për të ardhmen euroatlantike të sigurt të Kosovës. Kushdo që nuk voton, ata që votojnë vendosin për fatin e tyre, pra i los gjithë qytetarë që sot e kanë ditën me votu, me vendos vetë. Jo uroj gjithë qytetarët e vendit tim, të japën perspektivë vetvetes, të japën perspektivë Kosovës son perëndimore, të japën perspektivë të ardhmës son fëmijëve tanë mas shumti, për hajrin e qoftë gjithëve. Sondazhet e deri tanishme kanë treguar se asnjë nga partitë nuk do të ketë votat e mjaftueshme për të formuar vetëm qeverinë. LDK-ja dhe vetvendosja që renditen në krye të sondazheve kanë lënë të hapur mundësinë e një bashkëpunimi pas-zgjedhor. E pyetur për këtë, kandidatja e LDK-s Vjosa Osmani tha se çdo kalkulim do të bëhet pas daljes së rezultateve. Sot Kosova do të ketë arsye për të festuar, pastaj për koalicionet dhe të tjerat flasim pas rezultatit të sonte. Ne duhet presim rezultatet në orët e mbrëmjes dhe votimin masiv të sotëm ta shndrojmë në një fest masiv. Një aleancë mes Kurtit dhe Osmanit është komentuar si një lëvizje që mund të menjanojë nga qeverisja, ish drejtues të UÇK-s, por edhe si një perspektivë e re për dialogun Prishtinë-Beograd.
Zgjedhjet e sotme në Kosovë janë të shtatat në historinë e pasluftës. Kjo garë elektorale është e ndryshme si për numrin e subjekteve që marrin pjesë në të, ashtu edhe për përfaqësimin e grave. Do të ndjekim në vijim një material të përgatitur nga kolegja Blerta Dalloshi Berisha. Qytetarët e Kosovës sot votojnë për legjislaturën e 7 të Kuvendit të Kosovës. Në këto zgjedhje parlamentare të shtatat me radhë, në garë janë 25 subjekte politike. Krahasuar me zgjedhjet e kaluara, ky është numri më i vogël i subjekteve politike në garë, ndërsa numri më i madh ishte në zgjedhjet e vitit 2004, ku garonin gjithsej 33 subjekte politike. Koalicioni parazgjedhore më së shumti kishte në zgjedhjet e kaluara në vitin 2017 me 5 gjithsej, ndërsa në këto zgjedhje janë 4 koalicione parazgjedhore. Numër i njëjtë ishte edhe në zgjedhjet e vitit 2014, ndërsa vetëm një koalicion parazgjedhor ishte në vitin 2004. Kandidat të pavarur më së shumti kishte në zgjedhjet parlamentare të vitit 2004 me 5 gjithsej, ndërsa në këto zgjedhje është vetëm një. Një ishte edhe në zgjedhjet e vitit 2014, derisa në zgjedhjet e 2010-s dhe ato të 2017-s nuk kishte asnjë kandidat të pavarur. Numri më i madh i kandidatëve që garuan në zgjedhje ishte për legjislaturën e parë gjithsej 1333, ndërsa numri më i vogël ishte në zgjedhjet e legjislaturës së 6 para 2 vitesh me gjithsej 971 kandidat. Derisa numri më i madh i grave në garë ishte në vitin 2010 me gjithsej 427, derisa po atë vit numri i kandidatëve të përgjithshëm ishte 1266. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Serbia nuk ka qëndruar indiferente për zgjedhjet e sotme në Kosovë. Beogradi ka nxitur serbët e veriut që të marrin pjesë masivisht në këto zgjedhje dhe të mos vënë në pikpyetje ekzistencën e tyre. Ndjekim në vijim Idroseferin. Qeveria e Serbisë ka bërë thirrje për të votuar sa më shumë. Në kryeqytetin e Serbisë priten rezultatet, por dita është e qetë. Marko Gjurić, i zyrës për Kosovën, ka thënë se kjo është një ditë historike, pasi pa votuar ekzistenca e serbëve do të vihet në pikpyetje dhe ka bërë thirrje që të dalin sa më shumë në zgjedhje. Analistët thonë se për Serbinë zgjedhjet kanë rëndësi kur të dalë rezultati. Jakša Shqekić thotë se zgjedhjet për serbët nuk do të ndryshojnë shumë, por ky mandat do të jetë i rëndësishëm për zgjidhjen Kosovë-Serbi. Problemi është se çfarëdo marrëveshje të arrijë Beogradi dhe Prishtina, vështirë se Vučić do ta paraqesë këtë si ide të mirë në Serbi. Mbase për këtë arsye ai nuk nxitohet. Analisti Milivoje Mihajlović me origjinë nga Prishtina thotë se ndryshimet mund të ndodhin, por ka shkuar shumë kohë pas zgjidhje dhe kjo e vështirëson jetën e qytetarëve. Prishtina dhe Beogradi duhet ta kuptojnë se politika e ardhshme duhet të jetë jeta e qytetarëve, asnjë ndarje dhe asnjë konflikt të ri, por jeta, pasi kjo këtu është me rëndësi dhe nuk po ndryshon. Serbia ka mbështetur hapur listën serbe dhe zgjedhjet shihen si mjet për të forcuar pozitën e Serbisë në bisedime në rast të fitores totale të listës serbe. Idroseferi, TV Klan Beograd. Do të flasim tani për zhvillimet politike në vend, kështu bindja demokratike është kundër propozimit të opozitës për krijimin e një strukture ekstraparlamentare për reformën zgjedhore. Koordinatori Astrid Patozi në një intervistë për televizionin Klan thotë se zgjidhja duhet vi me zgjedhjet parakoshme dhe një reformë të thellë elektorale përfshirë edhe ndryshimin e sistemit. Ai nuk përjashton as idenë e një bashkëpunimi me Partinë Demokratike. Astrid Patozi është i bindur që propozimi i opozitës për ngritjen e një strukture ekstraparlamentare për reformën zgjedhore, jo vetëm që nuk synon zgjidhjen e krizës, por aq më pak të ketë edhe mbështetjen e faktorit ndërkombëtar. Njëra palë e ka refuzuar që janë partnerët tanë ndërkombëtar. Kjo nuk është një formulë arsyeshme dhe as realiste. Dhe duket sikur Partia Demokratike atë ditë thjesht ka dashur që të kaloj lumin e pjesëmarrjes në takim se sa të propozojë diçka që ka përmbajtje. Ti s'mundesh që kur e shkakton problemin, e shkakton vetë dhe ngre dhe flamurin e sovranistit në raport me ndërkombëtarët dhe pastaj kur të zë halli, ti kërkosh atyre që të hajtë ta zgjidhin problemin që e ke shkaktuar vetë bashkë. E vetmja mënyrë për ta kthyer vendin në binarët kushtetues,
Thotë se janë zgjedhjet e parakohshme si dhe një reformë e thellë politike përfshi edhe atë elektorale, pikë që i bashkon me Lulzim Bashën. E nëse ky qëllim arrihet, nuk përjashton asnjë mundësi bashkëpunimi me Partinë Demokratike, pas thirrjeve për hapje të opozitës nga Lulzim Basha. Ne jemi gati të bashkohemi çdo aksioni opozitar i cili e kërkon zgjidhjen tek zgjedhjet e parakohshme pas një reforme të thellë kushtetuese ku përfshihet edhe reforma zgjedhore. Dhe nuk paragjykojmë askënd, por në rast se dikush këtë e ka thjesht për të kaluar ditët e veta, ne sigurisht që nuk mund të bëhemi pjesë. Krejtëndryshe lexon draft opinionin e Komisionit të Venecias, të cilin më shumë se sa shë një strim për presidentin Meta. E sheh si konstatim të aksionit opozitar pas djegjes së mandateve të opozitës. Unë besoj që ai është një opinion që shkon përtej shkarkimit apo mos shkarkimit presidentit të Republikës. Është një dokument i cili jep përgjigje shumë pikpyetjeve të debatit politik në Shqipëri, por mbi të gjitha e konsideron gabim fatal djegjen e mandateve dhe mos përfshirjen e një pjesë të partive opozitare në zgjedhjet e 30 qershorit. Astrid Patozi druhet një marrëveshje të fshehtë Basha Rama për reformën zgjedhore, ndaj dhe thotë se prioriteti i këtij procesi duhet të jetë jo vetëm ndryshimi i sistemit apo listat e hapura, por edhe ndryshimi i ligjit për partitë politike. Janë 15.000 tatim pagues të cilët duhet hapin llogari bankare dhe ta deklarojnë në tatime brenda datës 26 tetor. Nisma ligjore është marrë në kuadër të luftës kundër pastrimit të parave dhe informalitetit në ekonomi. Të gjithë bizneset të cilët janë regjistruar si subjekte me datim mbi vlerën e shtuar, të gjithë personat që ushtrojnë profesionet e lira dhe organizatat jo fitimprurëse, duhet që brenda datës 26 tetor të hapin llogari bankare dhe të dorëzojnë ato pranë tatimeve. Hedhja e të dhënave do të bëhet online në sistemin e-filling dhe do të nisë të aplikohet nga 15 tetori. Nikolera, drejtori politikave fiskale në Ministrinë e Financave, tregon se nisma përfshin 15.000 tatim pagues dhe është marrë në kuadër të masave kundër pastrimit të parave të pista, të rekomandimeve që ka lënë Komiteti Maneval, por edhe në luftën kundër informalitetit. Kjo është në një ligj me atë strategjinë që ne kemi për uljen e keshit në ekonomi, për formalizimin e ekonomisë, për kanalizimin e çdo transaksioni shit bleri nëpërmjet bankës, ashtu sikurse veprohet në të gjitha vendet e tjera. Por pavarësisht kësaj, Lera sqaron se gjysma e bizneseve që janë të vegjël dhe nuk janë pjesë e sistemit të TVSH-s, mbeten jashtë këtij detyrimi, duke bërë sërish të vështirë luftën ndaj informalitetit. Në një grup total prej 120.000 biznesesh të regjistruara që operojnë në Shqipëri, 50% e tyre janë të vegjël dhe shumë të vegjël dhe deri në 2 milion nuk e kanë ende këtë detyrim, nesër patjetër që do diskutohet edhe për këtë grup. Nëse deklarimi i llogarisë bankare nuk do të bëhet brenda datës 26 tetor, atëherë sistemi do të gjobis me 50.000 lekë personat fizik dhe me 100.000 lekë personat juridik. Detyrimi për hapjen e llogarisë bankare përfshin edhe tatim paguesit e rinj apo ata të cilët kalojnë si subjekte me TVSH. Për këtë ato fundit, deklarimi i llogarisë bëhet deri në 20 ditë kalendarike pas regjistrimit në TVSH apo në qendrën kombëtare të biznesit. Të gjitha pikat e karburantit kanë vendosur regjimin automatik të pompave, i cili regjistron në kohë reale naftën që shitet. 15 prej subjekteve janë gjetur me shkelje, ndërsa kontrollet tashmë do të shtrihen edhe tek bizneset që kanë depozita për përdorim personal. 1117 subjekte të cilat tregtojnë karburant dhe gaz të lëngshëm kanë vendosur regjimin automatik të pompave të naftës, duke hedhur të dhëna në kohë reale në sistemin e tatimeve mbi sasinë e karburantit që ato tregtojnë. Në bazë të kontrolleve të ushtruara nga administrata tatimore, 15 prej tyre kanë rezultuar me shkelje të ligjit, pasi vijoni që të mbanin regjimin manual, i cili jo vetëm që lë vend për abuzim me sasinë e karburantit që ushqitet konsumatorëve, por dhe me pagesën e taksave mbi sasinë reale të shitjeve. Është përmbyllur procesi i verifikimit të funksionimit në regjim automatik me të gjithë karburantët e vendit. Është një proces i cili ka filluar që në datën 2 gusht. Në përmbyllje të këtij procesi janë kontrolluar 1117 subjekte dhe gjithsej janë plumçosur 2176 pompa. Deri në fund të shtatorit ishte afati për të deklaruar të gjitha sasitë e karburantit për bizneset e mëdhenj që kanë depozita për përdorim personal.
Tashmë autoritetet do të nisin kontrollin për të evidentuar nëse të gjithë kanë bërë certifikimin dhe kanë paguar tatimet për lëndën që përdoren. Aktualisht afërsisht gjysma e konsumit të karburantit në rang vendi përdoret nga bizneset e mëdhenj, kryesisht me fokus në ndërtimin, prodhimin dhe distribucionin. Do të flasim tani për kancerin e gjirit që po prek edhe meshkujt në Shqipëri. Mund të duket fakte pazakont, por mjekët flasin për 5 raste në vit, ndërsa tek gratë numërohen mbi 700 raste të reja. Duket e pazakont, por kanceri i gjirit po prek edhe meshkujt. Sipas ekspertëve, rastet janë të rralla, teksa tek femrat konsiderohet sëmundja tumorale më e përhapur. Vetëm gjatë një viti, 700 gra janë diagnostikuar me kancer gjiri. 1% e rasteve me kancer gjiri hastet të meshkujt, çka do të thotë 5 raste në vit. Ne kemi rreth 50 raste të reja për 100.000 gra dhe kemi rreth 16 vdekje për 100.000. Shumica dërmuese shërrohen. Numri i pacientëve me sëmundje tumorale ka ardhur duke u rritur nga viti në vit dhe për këtë ndikojnë disa faktorë. Rastet e reja të identifikuara janë duke u shtuar për arsye të moshës mesatare më të lartë, por dhe për arsye tjetër se ne po ndërgjegjësojmë, po funksionojnë disa elemente të kapjes hershme, depistimit, mund të ketë edhe faktorë të tjerë më të dobët lidhur me stilin e jetesës. Vërejmë se në moshat e reja mbi 50 vjeç vdekshmëria është qartazi duke rënë në 5-6 vitet e fundit. Në vitin 2018 janë identifikuar 6.000 raste të reja me sëmundje tumorale, shumica e të cilave i përkasin kancerit të mushkërive. Do të shkojmë me informacionet tona në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku 4 persona mbetën të vrarë dhe 5 të tjerë u plagosën nga një sulm me armë në një bar në Kansas. Sipas policisë amerikane, sulmi u krye me pistolet nga një spanjisht folës i cili arriti të largohej nga vendngjarja. Në ndjekje të tij janë vënë forcat shumta policie, motivet e ngjarjes janë të paqarta, teksa policia nuk ka dhënë detaje nëse bëhet fjalë për një akt terrorist. Ngjarja vjen pak javë pas 2 sulmeve të ndryshme me armë në Teksas që i morën jetën 44 personave. Përmes një materiali filmik, Partia Demokratike ka denoncuar atë që e ka cilësuar si masakër me prerjen e pyjeve në zonat e mbrojtura të Librazhdit, Kolonjës, Dibrës dhe Laknasit në Tiranë. Kreu i Departamentit Mjedisit në Selim Blu, Jamarbër Maltezi, foli për bandit që shfrytëzojnë pyjet për qëllime përfitimi, ndonse që prej shkurtit të vitit 2016 është e ndaluar me ligj prerja e drurve. Sipas tij, duke lejuar prerjen e pyjeve, Edi Rama dhe Tauland Balla faktohen se janë pjesë e kësaj lakmie shkatërruese antiligjore. Maltezi thotë se inspektorët e pyjeve dhe policia nuk veprojnë për të ndaluar prerjet masive të pemëve dhe as për të çuar përpara drejtësisë përfituesit nga kjo masakër. Në fshatin Mazrek ka nisur rindërtimi i shtëpisë Fiqeri Hidës e dëmtuar nga tërmeti i 2 javëve më parë. Kryebashkiaku Erion Veliaj ka falenderuar bizneset për ndihmën që po japin familjeve të prekura. 2 javë pas tërmetit 7.5 ballë që goditi Durrësin dhe Tiranën në fshatin Mazrek, ka nisur rindërtimi i banesave të dëmtuara. Jam shumë mirënjohur sot gjithë komunitetit biznesin Tiranë, gjithë ata që përgjigjen thirrjes së kryeministrit për një solidaritet. Ajo që premtuam është që tërmetin edhe dëmet që shkaktojnë ne nuk do t'i harrojmë. Dhe mbi të gjitha nuk do harrojmë fjalën që kemi dhënë, që do rikuperojmë në kohë rekord dëmtimet. Veliaj u ndal te komuniteti i biznesit që u ka ardhur në ndihmë familjeve të prekura nga tërmeti. Besoj që nga lot trishtimit, shkatrimit ditëve të para, jemi sot në lot gëzimi të ndërtimit të një shtëpie. Kështu që dua të falenderoj edhe familjarët që janë tregu solidar, po i strehojnë edhe pse është fundjavë, edhe të shtunë, edhe diel dhe ditë feste, po punohet që kur të vinë festat e fundvitit realisht t'i gjenë gjitha familjet e dëmtuara në shtëpitë e reja. Për kryebashkiakun e Tiranës, si në rastin e përmbytjeve dhe atë të tërmetit, banorët e kryeqytetit treguan se janë solidar me njëri tjetrin. Ka qenë ky dhe informacioni fundit për këtë edicion Lajmesh. Bashkë mirupafshim.